destinazioni delle persone verso il pensiero che è andato e maschile europeano, non deve essere il dopo lui positivo in nostri prima, se per voi personale contributi per il nostro, non è che il processo invece antipergenerativine, vizzave, associazioni per le istituzioni e grande, dopo se il sotto voi avessi quando discuto vuole anche me, per i ministri, voti, foro, le mie idee che ti è partia, ma tu sei sperat dhe se shme që të vazhdoj që të kemi një konsensus sa ma të gjerë në angazhimet për perspektivë evropiane, për hapas konkret, në që të tash për një rezim të vizat dhe atët të dialogu. Diskutohem edhe për dialogu në shtetit Kosovës dhe Serbisë, për ne është me nësi jetike që të kemi një koordinim të para me spektrit politikë Kosovë, një konsensus sa ma të gjerë, sa ma përfshires, në mënyrë që jetë një angazhim i unitetit të qytetarëve, qështi civile, politike, partive, institucionëve. Gjithmonë kontributi Shqipërisë ka qenë një mirë se ardhur. Ndërsa, gjitha është është jetike për ne dhe faktorin dhe punëtar të jetë i koordinuar pari i Bashkimit Evropian të Unik, por një koordinim i ngushtë mes Washingtonit dhe Bruxellit në mënyrë që jetë një proces i sigurt, i besushëm dhe pastaj edhe pranueshëm prej qytetarëve të Kosovës dhe që duhet të përmbyllet jo në aspektin teknik, se aspekte teknike kemi diskutuar tash edhe në vitet 2018-2019, por të përmbyllet me njohje reciproke sa më shpejt që është